Nga dita e hënë të gjithë i shpronare do të mund të përfitojnë kompesimin në të hola për subjektet e shpronsuara. Fondi i kompesimi dhe i shpronarve ka pëshifrën e 1 miliard legve, lajimin e bënduditur agjensia e këthimin dhe kompesimi të pronave. Në një deklarat për shtyp, drejtori i kësaj agjensie Elvis Cefa tha se procesi pranimi dhe regjistrimi të kërkesave për kompensimin në të holla nga fondi për vitin 2011 do të zgjasë 30 ditë. Në mbështetje të vendimit të Këshillit Ministrave numër 192 të datës 9 mars 2011, fillon procedura e shpërndarjes së fondit të kompensimit në të holla për pronarët e pasurive të palue e pasurive të njohura për kompensim. Si që dini, risia është që si përfaqja varion në varsi të malsi si përfaqja së njohur për kompensim nga 200 m2 në 600 m2. Cefa si aru, se nga kompensimi do të përfitojnë të gjithë subjektet e shpërënsuare që disponojnë një vendim përfundimtar, për kompensimin e pronos me të cilin do të mund të aplikohet. Motej, kreju i AKKP-s, Tha se nga ky fond nuk do të përfitojnë subjektet e sponsorizuara të cilat janë trajtuar më parë me kompensim.